Qendra Alert po zbaton projektin Alert për mbrojtjen e konsumatorit. Zhvillohet në kuadër të projektit Sunshine Media, është I bashkëfinancuar nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane e që zbatohet nga Giz Albania, Deutsche Welle Akademi dhe Internews. Në kuadër të këtij projekti ne kemi zhvilluar një workshop, një aktivitet me një grup të madh gazetarësh dhe me ekspertë të fushës për si një prej objektivave, në fakt dhe qëllimeve të këtij projekti, pra për krimin e para të lançimin e asaj që unë e përmenda në fillim programit të aplikacionit alert.al, I cili është pra mundësuar financiarisht nga ky projekt që përmenda, dhe donatorët sigurisht, krimin e rrjetit gazetarëve, krimin e urave të bashkëpunimit me gazetarëve për mbrojtjen e konsumatorit, krimin e bashkëpunimit të rrjetit, këtij rrjeti gazetarëve në përgjithësi të mediave, spari për të marrë informacionet e duhura në formë trajnimi për drejtat e konsumatorit dhe bashkëpunimin me organizatat e biznesit dhe institucionet që kanë lidhje direkt me mbrojtjen e konsumatorit. Në fund, pra, sa po ta mbyll, do të transmitohet ky insert kjo speciale. Bashkëdurshimi të prentën e ardhshme, faleminderit që na ndiqni dhe ritransmetimi është ditën e diel në orën 12. Deri atëherë bashkë mirupafshim. Rreth 30 gazetarë, përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe organizatave të biznesit dhe ekspertë morën pjesë në trajnimin e organizuar nga Qendra Alert në kuadër të projektit Alert për mbrojtjen e konsumatorit. Mundësuar nga Sustain Media, I bashkëfinancuar nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane, e zbatuar nga Giz, Deutsche Welle, Akademi dhe Internews. Aktiviteti kishte në fokus trajnimin e 30 gazetarëve me të drejtat e konsumatorit, me sigurinë ushqimore, sigurinë e produkteve jo ushqimore, kontratat konsumatore dhe gjithçka që ka lidhje me mbrojtjen e konsumatorit. Takimin e përshëndeti edhe përfaqësuesja e Sustain Media dhe Giz Albania, Zonja Brunilda Milkani, e cila foli për rëndësinë e tij, mbështetjen për qendrën alert dhe rëndësinë e përçimit nga mediat të lajmeve të sakta dhe informacioneve korrekte për konsumatorin. Sa nga format e ndihmës dhe mbështetjes ka të bëjë edhe me situash me përthithjen dhe me afrimin e zhvillimeve teknologjike dhe digitale tek mediat. Ne duam që mediat të jenë siç e përmendëm sa më konkurruese në treg dhe për t'u ofruar më tepër me lexuesin, me audiencën dhe në mënyrë më interaktive dhe më atraktive ndoshta të futen edhe të përdoren edhe zhvillime më të fundit të teknologjisë. Kjo është një nga drejtimet dhe prandaj jo pa arsye ne kemi mbështetur qendrën alert për të zhvilluar këtë aplikacion, e cila mendoj vjen si dëshmëri e një pune shumë veçare e qendrës alert dhe ishte hapi I radhës, kështu që ne jemi të lumtur që ishim në këtë moment për të mbështetur për të zhvilluar këtë aplikacion. Një mënyrë tjetër zhvillimi që ne mendojmë është rëndësishme për mediat gazetare, është bashkëpunimi me njëri tjetrin, pra bashkëpunimi gazetarëve, bashkëpunimi mediave të ndryshme, krijimi I rrjeteve, kështu që edhe për këtë qëllim që është edhe I projektit po edhe I projektit tonë si media dhe I projektit të qendrës alert, ne përsëri po mbështesim dhe krijimi networkut gazetarëve për të drejtën e konsumatorit, mendoj që është më shumë vlerë. Mbështetja që po I bëjmë medias alert, qendrës alert.al, nuk është e rëndësishme vetëm për këto format e bashkëpunimit dhe format digitale që po sillen në treg, po mendoj që është shumë e rëndësishme për tematikën që qendra alert pavarësisht sfidave që ka pasur ndër vite vazhdon me konsekuencë të mbështet edhe të luftojë dhe të punojë në fushën e sigurisë ushqimore dhe mbrojtjes drejtës konsumatorit. Projekti është zbatuar nga Giz Albania me mbështetjen teknike dhe me ekspertizën e Akademisë Deutsche Welle edhe Internews, që është një kompani amerikane, financohet nga Bashkimi Evropian dhe nga Qeveria Gjermane. Drejtoresha e përgjithshme e AKU, zonja Jeta Deda dhe drejtori ekzekutivi I industrisë së propunimit të qumshtit, Zoti Donjaldo Hoxha, diskutuan me përfaqësuesit e mediave për bashkëpunimin mes tyre dhe institucioneve publike dhe organizatave të biznesit, apo edhe vetë subjektet private për rastet e alerteve. Gjithashtu, rëndësia e informacionit të sakt në kohë reale dhe duke shmangur krimin e panikut të konsumatori, ishte një ndër çështjet e diskutuara mes mjesmarrësve në këtë takim. Jam mirë që jam në këtë dryez, e di që për një pjesë për jush, unë e njoh pak a shumë botën e medias, për një pjesë për jush I keni gjithmonë syt nga autoriteti kombëtar I ushqimit për të marrë informacion, për të marrë dieni, për situata, për ngjarje, për jo konformitete. Dhe pikërisht me këtë qasje dhe avitje në kokë,
ne kemi dhe një fytyrë tjetër qysh faqes tonë të internetit, ku i drejtohemi sot biznesit, i drejtohemi konsumatorit, po kemi dhe një hapësirë që është vetëm për lajmet dhe për njoftimet. Ku ndryshe nga më parë, ku nuk kishim njoftime të përgjithmonshme, kur kemi një rast jo konformiteti, ne kemi dizenjuar këtë sistem që në çdo rast që ne na njoftohet nga sistemi alertit të Bashkimit Evropian, ta informojmë në faqen tonë të website-it dhe vetëm kur ka një përhapje të madhe në treg të konsumit të një produkti, ta shpërndajmë atë edhe në në media si një lajm të nevojshëm për të shpërndarë. Është shumë e rëndësishme të theksojmë që iniciativat të tilla duhet të jenë në vazhdimësi, sepse do të ketë gjithmonë situata të cilat duhen parë në kundërshtrime të ndryshme, por ajo që është shumë e rëndësishme dhe që dua të theksoj është fakti që kjo është një sfidë për të gjithë ne. Është sfidë edhe për operatorët e prodhimit, sepse teknologjia avancon, problematikat dhe tek risit janë nga më të ndryshmet dhe gjithashtu kemi dhe bazën ligjore cila updatohet normalisht në përputhje edhe me Bashkimin Evropian, po edhe me trajnime të ndryshme që marrin inspektoriatet, çka sjell që edhe pjesa e biznesit duhet të përputhet me këto ndryshime. Më pas ekspertët e ftuar në këtë aktivitet folën përpara gazetarëve për mënyrat e komunikimit në raste krizash, çfarë duhet dhe nuk duhet përçuar te konsumatori, me qëllim që mos të përfshihet në panik, si të mos fusim në kolaps institucionet, apo edhe të mos dëmtojmë biznesin. Zoti Alban Zusi, ekspert dhe drejtori Albanian Food Industry, prezentoi përpara kolegëve të medias menaxhimin e krizave ushqimore, komunikimin e riskut dhe strategjitë e duhura të institucioneve, si dhe mënyrat dhe detyrimet për të transmetuar informacion të sakt për publikun. Vlerësime maksimale për iniciativën dhe për mbështetësit e iniciativës, një iniciativë shumë qytetare, shumë transformuese, dhe të doja që edhe gjithë diskutimet tona të jenë në këtë frymë, pra në frymën e një diskutimi konstruktiv, ku problemet dalin për të gjetur zgjidhje, jo për të treguar kishin, jo për të etiketuar, sepse në fakt kështu i bëjmë mirë vetes tonë, familjeve tona, sepse kjo është një temë që na prek gjithë pa diskutim. I bëjmë mirë shoqërisë, i bëjmë mirë ekonomisë, i bëjmë mirë gjithë fenomeneve sociale që ne kemi, pasi duke qenë se unë flas me disa kapele, ne themi edhe me kapelen e ekspertëve të sipërmarrësit dhe politikë bërësit, po të shofësh në GDP-në e vendit, po të marrësh industri, po të marrësh kujsin, prodhimin kujësor, dhe industrinë ushqimore dhe restoracionin, në fakt kjo shkon gati 30-35% në GDP-së. Drejtoria ekzekutive e Qendrës Konsumatorit Shqiptar, zonja Ersida Teliti, ishte trajneri i dytë për temën të drejtat e konsumatorit dhe roli gazetarëve në informacionin për rrezikun nga produktet jo ushqimore, kontratat dhe të tjerë, si dhe mënyrat e zgjedhjes së ankesave. Ndërsa Arjon Tase, ekspert komunikimi dhe drejtor ekzekutiv i Akademisë së Studimeve Politike, po në rolin e trajnerit diskutoi me gazetarët për rëndësinë e gazetarisë në mbrojtje të konsumatorit, raportimin e drejtë dhe verifikimin e fakteve. Në ditët në vijim do të krijohet edhe rrjeti i gazetarëve për mbrojtjen e konsumatorit, i cili do të krijojë një bashkëpunim më të ngushtë me entitete publike dhe private me qëllim komunikimin e riskut dhe rasteve të krizave për konsumatorët. Drejtoresha e përgjithshme AKU-s Jeta Deda në fund të diskutimeve dhe me gazetarët pjesëmarrës në këtë trajnim deklaroi se institucioni që ajo drejton do të ndërmarrë disa hapa të rëndësishëm si përgjigje edhe ndaj objektivave të projektit Alert për mbrojtjen e konsumatorit. Ndërsa në fillim të aktivitetit u prezantua edhe aplikacioni alert.al, pjesë të njëjtit projekt dhe i mundësuar nga të njëjtët donator, njërisi në mënyrën e komunikimit të alerteve nga institucionet, por mbi të gjitha nga vetë subjektet, që për arsye të ndryshme mund të kenë probleme me produkte që prodhojnë apo tregtojnë. Qëllimi i këtij projekti së pari është për fuqizimin e medias, konkretisht të alert. E dyta është fuqizimi i gazetarëve në raport me të drejtat e konsumatorit, me mbrojtjen e konsumatorit dhe me disa çështje të tjera që ne na shqetësojnë her pas here, kryesisht nga publikimet, raportimet media dhe veçanërisht në rrjetet sociale. Një objektiv tjetër është dhe në fakt dua ta lançoj është krijimi i një i cili tashmë është bërë, krijimi i një aplikacioni i cili është online dhe
nga sot e ndihemi, ju mund ta shkarkoni, është alert vital, ku do në kohë reale ju do gjeni njoftimet, alertet në veçanti për konsumatorin, për produktet ushqimore dhe jo ushqimore. Aplikacioni është online, është funksional. Kemi vendosur që të kemi një food alerts për produktet ushqimore, si që ju dhe mund të shikoni, non-food alerts për produktet jo ushqimore, sepse ato janë, ne flasim gjithmonë për sigurinë ushqimore, për produktet jo ushqimore, apo çështje të tjera që lidhen me konsumatorin, sigurisht janë mjaft shqetësuese. Kemi vendosur që për lehtësi të çdo kujt që mund ta shkarkojë, ka nevojë ta shkarkojë këtë aplikacion, kemi vendosur numrat e emergjencave, disa numra që ne na shërbejnë her pas here në çdo moment. Dhe kemi vendosur edhe një mundësi për skanimin e QR kod për produktet të cilat e kanë atë.